dua ti theme që nëse dje kryeministri ka nxjerrë i flet lavdërimi për antikorrupsionin e tij dhe për sukseset e tij. Kjo është gjë që jo vetëm mua nuk më habit. Përpjekja e tij për të vetë lavdëruar si kampion i antikorrupsionit dhe i Ramaformës. Ja ku është Ramaforma, këtu është Ramaforma, kapja e shtetit. Kjo është kapja e shtetit. Kjo është SHPK. Në një ditë e patë që ka ndodhur. 26 janar bërë marrëveshje atje, në Kamës, shikojnë letrat, ka vetë me vrapë qeveri, në 27 qeveria e ka miratu me vrapë e ka çu kuvën, në 27 prapë është mbledh konferencë kuvëndit, ndërsa nuk është kënë zytim për të nxjerrë tre e borë pasruse, që prapë kompanite i kanë marrë me koncesion, e kanë për detyrim të i kenë tërkohon në gatishmëri, apo jo? Këto janë si fletët e lavdërimit që merrte Partia e Punës të disnin për bukë në Shqipëri. Mani më të çmimin në Meksik, që ishte. Kështu janë këto çmimet e Edi Ramës për antikorrupsionin, vazhdo. Ambrozio Meta nga Syri Televizion. Ja ku jeni, të gjitha, ja ku janë letrat. Më thoni, sepse disa nga ju e di që e bëjnë të rrugën edhe keni pasi kolegët tuaj që i kanë shkruar. Pse ky nxitim për të bërë një ligj të veçantë për të shkelur kushtetutën çdo gjë e tjerë? Pse ky? Ikin Kamës me vrap, punojnë, vinë, të natën punojnë prapë, çojnë kuvend, mbledh kuvendi me urgjencë. Sa mirë do ishte të ishte mbledh kuvendi kështu kur atë rrmeti urgjencë apo jo të ishte pasi reagimi kaq i shpejt atje tek pasojat që ishin në Fumant, mos prisnin të vinë dhe forca sigurisë Kosovës edhe ata 200 të Kosovës që bënë ishte dashur për të gjithë njerëzit për shkak të profesionalizmit të tyre dhe të atyre që i menaxhonin.